Vullneti i shumicës së shtetarëve të Kosovës me atë sa kumujt me evrejt tonë dhe jo vetëm ona është që qeveria Kurtit 2 është ta përfundoj mandatin e vetë kushtetues që ashtu siç e ka marrë zgjedhjet demokratike. Mirë po, marr parasysh këtë korrin e zërave opozitar, i cili kove të fundit dhe dit pas dite është duke u bë shumë agresiv në këtë kërkesë, e që dorën zemër un pak dyshoj në këto motive të tyre, se sa i kanë të sinqerta. Nuk është vetëm korri i opozitës, zotëri Abrashi. Ka të bëj, nuk po keni numra me i votu marrëveshjet ndërkombëtare. Në fakt është përgjithësi edhe e juja me e boni unifikim atë paktën marrëveshjet ndërkombëtare me i votu. Sado që do të doja unë që lëvizja vetëvendosje të kishte 80 vota, s'po flas, jo, në fakt nuk është përgjithësi e juja veç mi pas 80 vota. Është përgjithësi me i bot 80 vota edhe kur ato nuk i keni. Falni me opozitën. Forum mas për lizet thjeshta. Jo, sa vetëm 2/3 problem. Po, në qofë se marim atërë kështu, është në përgjithsin që me kërku në mbështetjen edhe të partive opozitare. Mirë po, deri më tash në kuvend Kosovës ka egzistu një praktik, kështu jo është kruar që kur ka qenë qështja të këvotimi marveshjeve ndërkomtare, nuk është se ka pasur shumë kundrështime. Po, më kujtojt mësoja, po, më kujtojt mësoja kur se patet votu. Nuk është që ka shumë dhe njëherë kështu qështje kur nuk e patet votu. Që shkaktojnë polarizim për post në qofë se më përmbajtje kanë shumë tema politike, ku vinë shprej orientimet të ndryshmet e tjera. Mirë po, kësa e rade, opozita ka qasje kre tjetër. Mendoj që tendenca atyre bloku se nuk është duke i bo dam kur gjo qeverisa, është duke i bo dam Kosovës kur vije puna tek mëzvotimi marveshjeve ndërkomtare, gjithësësi është problemi i tyre. Aja që ka është përgjithsi tonën është që ne ta karantojmë shumicën për me i kalu, do shumicën e thjesht, pra 6 vota për t'i kaluar këto ligjet që i kemi edhe për obligim për t'i kalu. Kurse sa i përket pyetjes ato që tha Zoti Gashi, po, ndonjëherë kuvend Kosovës krijon situata ku nuk kemi krejt një mendimi ose të një linje, ka dallim në mendime dhe është kjo, që më thonë, sharmi i demokracisë që reflektohet në mënyrën më të mirë të mundshme edhe në vot të kuvendit Kosovës. Mirë, por në përgjithësi, mendoj që shumica po suksesa, çdush. Pushteti i ka votat normalisht krijon ndonjëherë situata ku korumi nuk mund të bëhet ose ndonjë deputet për arsye të caktuar nuk dëshiron të marrë pjesë në votim dhe ajo regjistrohet si mungesë korumit, por gjithsesi konsideroj që qeveria është stabile, vullneti jonë është që ta përfundoj mandatin. Mirë, por nëse me të vërtetë kemi një sistem të opozitës për me shku zgjedhje, ne nuk i friksohemi zgjedhjeve as pak, siç e kemi pa edhe deklaratën e kryeministit Kurti. Le të merrem vesh, le ta keni qendrim unik. Më thonë, gjithë janë për zgjedhje, po sa po e shohë nuk e kanë qartë kështu se si duhet të shkojmë zgjedhje. Dikush po thotë që duhet të shpërbëhet kuvendi, një parti tjetër opozitare del thotë që duhet me dhënë dorëheqje, partia tjetër thotë që qeveria duhet të shkarkohet. Ta keni qëndrim qartë, të koordinum, e pastaj nëse ka diçka që mbaret nga ona jonë, sigurisht që nuk ja kthejmë mrapa çfar do kërkese opozitës për zgjedhje nëse e kanë për një mend. Nëse e kanë veç sa për bluff në publik, mendoj që do të kenë kështu pasoja elektorale ata vetë, jo ne.